son Serena, am sunat TV. Oi, am zis, am sunat la lecție, ne vedem ce e să bine ne vedem. Mă să ne nevoie să subscribe canalul, în popi să mă sunat mă lăsa, dar pac subscribers la două primi vot, 6.000 subscribers. Știu ce mă sunat mă lăsa, școne ce ne nevoie, ne vedem subscribe canalul, nu să eu, bane subscribe, practic zi, bane all, vă rasiu să sacet pe stoi de un amezi video, mă iau, iubă notification. Kjo video është pak a shumë si një video falëndëruese. Garanto keni po edhe prej thumbnail-it dhe prej titullit pse. Qofse se keni po, ta qytëroj. Kjo video është se më ka përmenë youtuber. Edhe a youtuber është Vajdo Pytë ose Vaidi. Shumica prej juve duri me njohë një youtuber nga Preshejva. Që kanë qenë në Instagramin e ti, bani pytje për Q&A. Edhe una u menova, edhe më kujtu kjo pytje. Se e poj se kanali i ti ishtu e gjithë zakonisht mirë. Edhe më kujtu kjo pytje edhe i thash, a menon që kemi arrit 50.000 subscribers këtë vit 2020 pytjes. Edhe a mundi me di se shka ka ndo. Ma ka zgjedh pytjen tem. Edhe pytja jem i ka pëlqy shumë Vaidit. Shtu që edhe unina shumë i lumtur, shumë krenar që pytjen tem e ka zgjedh në youtuber që o të pot sukses për momentin jashtë zakoni shumë edhe zdi shka me thamë shumë komet pa fjallë kështu që mundi me shku me këshirë e keni link i parë në description mundi me shku me këshirë jafqes këtu prej të cëla minut fillon pyqa jem edhe për gjitë gjatina kështu që më pësamë dhe shkoni këshirë e ne edhe kushe që këtë video shkon të Vaidi mundësisht mi komentu hashtag prej Hamzës mundësisht Kush e komenton është tek prej Hamzës, në video në asme, ka me përmejnë. Kështu që, ardhë me një përfund të videos, që ka që ke për këtë video, veç e bora si shej falëndërimi, më me mëna që ka bilqy që ka video, më salën me bu like, share, subscribe, edhe rini me kanalin tonë, sepse ka me pot shumë video, jes, dhe për njështë të mira. Kështu që më mëna që ka bilqy që ka video, më salën me bu like, share, subscribe, edhe njerë, edhe shimi në video në tjetër, peace out.